në këtë burg, midis këtyre qelive, ose në një prej këtyre qelive, ka lindur Bashkimi Evropian. Shumë prej jush mund të duket të çuditshme, mund të thoni si ka mundësi, por realisht brenda këtyre qelive, me dy dyer, me një derë hekurit të plot dhe me një derë tjetër prej kangjellash, me këto dritare të vogla me kangjella, diku tek 6 metra, 7 metra katror, ka lindur realisht Bashkimi Evropian. Jam në burgun e Santo Stefanos, ose si njihet ndryshe burgu i Ventotenes. Njihet si burgu i Ventotenes për arsye se Santo Stefano është një mini ishull, më shumë një shkëm në detin Tiren, i vendosur përballë ishullit të Ventotenes, që dha është një ishull i vogël dhe i humbur, një ishull prej 3 km gjatësi, 850 metra gjerësi, një ishull i cili nuk do ishte njohur ndoshta kurrë, sikur në vitin 1795 mbretëria e Napolit e Bourbonëve të mos vendoste ngritjen e një burgu të sigurisë lartë, një prej burgjeve më të frikshëm të Europës, një prej burgjeve më të vjetër të Italisë dhe një prej burgjeve më të sigurt të historisë europiane. Askush nuk është arratisur nga ky burg, 3 veta që kanë tentuar të arratisen nuk janë gjetur më, me siguri kanë humbur jetën në det. Po pse Europa e Bashkuar i ka fillesat e saj? Pikërisht në një prej këtyre qelive, në qershor të vitit 1920, një grup intelektualësh të majt italian, kryesisht antar të Partisë Komuniste dhe Socialiste Italiane dhe Socialdemokrat, që ishin të internuar në Ventotene, vendosën të hedhin në letër idenë e tyre, që nuk ishte ideja e vetme sepse kishte disa ide të tilla, të projektit europian. Ata shkruajtën në më shumë se një muaj il Manifesto di Ventotene, manifestin e Ventotenes, që është dokumenti bazik i parë, projekti i parë i hedhur në letër dhe i mirë menduar dhe i mirë përcaktuar i Bashkimit Evropian ose Europës së Bashkuar. Askush nuk e di se në cilën qeli ka ndodhur, por dihet dhe njihet që manifesti i parë Evropian është shkruar këtu. Në një prej këtyre qelive, si kjo që po hy unë, sikur se thash, një qeli rreth 7 metra katror, me këtë kangjell të dy fisht, ku ti mund qije vetëm qiellin, po asnjëherë detin, ku duhet qëndronin 4 persona. Në këtë qeli ka qenë Spinelli, njëri prej baballarëve të Europës Bashkuar, i cili së bashku me një sër intelektualësh tjerë të majtë, madje edhe me komunistin shqiptar, Zaifundo, vendosën të krijojnë ose të hedhin letër një projekt për Europën e Bashkuar. Ideja e tyre ishte që Europa e pas luftës, pas humbjes së fashizmit, do të ishte një Europë federale, do të ishte një Europë e bashkuar, me një kryeqytet, me disa shtete, që do të kishin një projekt mirëfillt federal. Ndërkohë që siç thuhet, ata kanë pasur diskutime të zjarrta, të tensionuara, sherrë midis tyre, njëri prej cilëve ka qenë dhe sherrri midis Spinellit dhe Zaifundos shqiptarit, që kërkonte që Europa të ishte një Europë pa kufi, jo federale, natyrisht me vizionin komunist të kohës. Manifesti u shkruajt në më pak se një muaj. Është dokumenti i parë, projekti i parë i hedhur në letër, i mirë organizuar dhe i mirë menduar i funksionimit të një Europe federale. Spinelli arriti që ta nxjerrë këtë material duke ja dhënë gruas së njërit prej bashkëhartuesve të tij. Në fakt Spinelli ka marrë meritën, po ai është një dokument kolektiv. Bashkëshortja e njërit prej dënuarve arriti ta fusë në trupin e saj këtë manifest dhe ta nxjerrë për ta publikuar fillimisht në Zvicër, në Austri dhe në vende tjera europiane. Në 1941-42 manifesti ishte bërë publik dhe sidomos pas rrëzimit të fashizmit, ai mori një vëmendje dhe më të madhe. Vetë Spinelli dhe gjithë drejtuesit dhe hartuesit e tjerë të manifestit, me përjashtim Zaifundo, sepse fundi i tij ishte i trisht, arritën të shpëtojnë nga burgu. Vetë Spinelli u bë deputet i Parlamentit Italian, më pas komisioner europian, u bë deputet i Parlamentit Europian dhe ndroi jetë në vitin 1986. 42 vjet mbasi shpëtoi nga ferri i këtij burgu në Ventotene të Italisë. Spinelli vetë ndroi jetë ndërkohë që ai kishte dhënë mjaft për idenë fillestare të tij të Europës Bashkuar, madje godina kryesore e Parlamentit Evropian mban emrin godina Spinelli për nder të tij.
A i ndroi jetë, thash, vitin 1986, sot ka një fondacion Spinelli, manifesti është përndar gjithandej, vetë kryeministri italiane Giorgia Meloni pati një diskutim nëse është ky dokumenti i parë i Europës Bashkuar ajo, por zyrtarisht ende njihet si dokumenti i parë dhe më kryesor i Europës së Bashkuar. Por nëse Spinelli dhe drejtuesit e tjerë patën një fat të ndryshëm, madje njëri prej tyre, Sandro Pertini, u bë dhe president i Italisë në fund viteve 70, në fillim viteve 80, nuk pati të njëjtin fund Zaifundo, shqiptari që mori pjesë në manifestin e Ventotene-s. Zaifundo arriti të largohej nga Ventotene mbas kapitullimit të Italisë në vitin 1943, ai u largua në drejtim të i Barit, më pas i shoqëruar nga vëllezërit Kryeziu, nga familja e famshme e Gjakovës, u thoi drejt Shqipërisë. Në fakt, ai u vendos në Kosovë, nuk dihet itinerari që ka ndjekur në Gjakovë, ku së bashku me Kryezit luftoi kundër gjermanëve, duke pasur të atashuar dhe një mision britanik pranë tij. Por në vitin 1944, në shtator të vitit 1944, forcat partizane të brigadës 5, të cilat kishin marrë një urdhër me shkrim nga Enver Hoxha, që është urdhri vetëm i dhënë me shkrim drejt për drejt nga Enver Hoxha, e arrestuan Zaifundon. Në letrën e tij, Enver Hoxha thotë: radistin anglez na e sillni këtej së bashku me dokumentat e tij. Zajin e Fundos torturoheni deri në vdekje, vriteni dhe hidheni me në ferr andej. Zaifundon e pushkatuan në Kolosian të Kuksit dhe e varrosën në varrin që e kishin detyruar ta hapte vetë, e varrosën të mbledhur gati grusht dhe varri i tij dhe fakti që ishte vrarë aty u zbulua vetëm pas vitit 1990, ku njëri prej njerëzve që e kishte njohur lajmëroi familjen dhe më pas dy prej familjarëve që kishin një shtëpi pranë vendit varrimit njoftuan për vend varrimin e tij. Zaifundo vdiq. Spinelli, thash, Pertini dhe një sër intelektualësh tjerë italian arritën të mbijetojnë. Ata nisën ta shkruanin në këto qelit këtij burgu manifestin e Europës Bashkuar, manifestin e Ventotenes, por sot mund thuhet që ai mbetet i vetmi dokument zyrtar i Europës së Bashkuar i shkruar në një prej këtyre qelive. Mund të ketë qenë kjo, mund të ketë qenë një tjetër, kjo është një nga qelitë e mëdha. Gjithsesi, ideja e Europës Bashkuar, që zjente në atë kohë në shumë prej intelektualëve dhe politikanëve të kohës, u hodh për herë të parë zyrtarisht dhe konkretisht në një projekt të shkruar pikërisht në burgun e Ventotenes në Santo Stefano. Manifesti Ventotenes, mjafton të futen në internet, mund të gjeni shumë komente për të, shiheni se në çfarë kushtesh kanë marrë rrugë Europa e Bashkuar, projekti më i madh edhe i bërë realitet i kontinentit. Shiheni.